Also eine Foto. Da war sie noch. Mirëse vini në kanalin tonë, ne jemi Kaplërnë. Shpesëm që ne kejtë mirë. Sot i kemë një video shumë të lezeqën për juve. Jena dalë në Prishtinë edhe në karam ju taku edhe live edhe me bo një challenge bashkë me juve. Shka kena bo? Njerës dhe më dhe ne kemi bo një challenge me disa njerës që na përcjellin video tona edhe ata njerës që në kanal do më thonë në rrugë që kemi bo ka një pytje për video tona për neve edhe për kanalin. Normal, edhe kush ja ka qëllu, dhe më thonë, e kemi bo me fitu për shambull 5 euro. Nuk është që tashti që të vrenë fjallet që kina të dosh, ku me ditë shka me bo, ama u konë vitë se challenge, se nëse fiton, e fiton që tu, kina mujtë edhe qikullat, ama shpërndo, po neve nga ka ro që të idea me që tu 5 euro. Edhe shpresojmë që kom ju pëlqy video, edhe shpresojmë që ja qëlloni edhe ju pytjeve tona me përgjigjet sakte. Ok. Njerëz në orë që ta shqetu në Prishtinë edhe i kina gjithë njerëz e parë tonë që dojmë me jabo një pytje. Ok, përshëndetje. Përshëndetje. A në këshoni në YouTube videot? Po. E kem një pytje për juve. Nëse e keni përgjigjen e sakt, ju jepim edhe di që si janë shumë, ama ju jepim 5 euro. Ok, s'ka nevoja. Pytja. Pytja është, shka thojmë gjithë në fillim të videos, kur ti e janisim videos? Po shëndetje njërë. Që ti 5 cent, që t'ja bërë? Kë e këta krypë, që më nërë, që t'ja bërë. E keni përgjigjen e sakë. Da më dhonë një e keni e fitu. 5 euro. Ok, ja spjegova edhe këtyne dyjave bukuroshet që shpudur me bësat videon. Pytja për juve është, qka zbon me mungu në video të na? Unë nuk në dëshima shumë të ma shpeshi me bërë video, mos me mungu kërë. Për gjithë që asa këto konë shoutoutat, zbojnë me mungu kërë në video, normal. Ma, kënehu. Kënehu, a më faliminderit që këni marë pjesë. Nëse e qëllon e fiton 5 euro. Pytje rap neve edhe YouTube, për shumë, e këtë e do një pytje. Po, se ti e shbon pytje. Pytja është, në fund videos, që të bojmë të shka, shka bojmë gjithë shka pojmë. Shka pojmë, atë bojmë. Like, subscribe, po? E shtu sene. E shka një qëtë të tjera? Jo, kejtë në fund e dojmë. Shimi njerët, edhe qëtë në dorën të kamera. A di për shka po ta për shëtauta, që i pojnë bënë shëtauta, like, subscribe, edhe shimi. A në të janë e këpërshë të rëmërshë, së të qëllohat. Jep, ja dy e gjysë. Me dy e gjysë. Jep, ja jo. Jep, ja. Ok, njerë. Qëkoj vidon 5 euro me gjysë për qëqë. Vajte këtë dorë në skeshtë një. Hajde. A për do të me më një pytje? Ja bëj që të pytje, që se ti traj. Pash të amon. Okej. A edhe në shkallojmë na në fund të kejtë, në fund të fund videos. Nëse të apshedi këtë në. Bravo, ja që lojë. Ja që lojë. Nama? Bravo! Një këri vidu 5 pjerë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Me bëhet një video. Anaksioni në YouTube mos. Anaksioni. Po. Ai dini video ti shosh apo? Okej. Ai dini çka është intro? Jo, pet, ju bëjmë një pyetje. Ju bëjmë një pyetje, nëse keni përgjigjen e saktë ju jap një pesë. Okej. Okej.
A e dini që e bëjmë gjithë të më tonë këtë një video një intro që del muzika asë. Sa intro i kemë këtë komplet? Sa i kemë ndrë dhe i pa? Bravo, një të lëjnë. Për një ma? Rejta. Ok, gjeni për një pjatë të vetë. Pyetja është na kem intro në video. Dhe më konë qdo video ju një ka qatë intro në të kohë. Sa intro i kem komplet? 2, 2, 3, bravo! Oh, të inqës u është. Hello, hello, hello. Hello. Okay. Këta është të, a pra pa këndër të? Ok, e kem një pytje, nëse e ki përgjigjën e sak, e ti ke për 5 euro. Që si e shumë, ma jena dollë vesh për ndoshë shumë. Vesh për qep. Për qep, edhe pytje është rrët Instagramit YouTube-ës. Këta është të, e të bëj një pytje. Shka thujmë gjithë në fillim videos? Kërë hapim video. Kërë hapim video. Jep, ja, se ja të dojnë, a unë i do. Ne, ja, përshenja njështë. Në të dhe njështë, në të dhe njështë, në të dhe njështë. Ju, qërë. Pa një ndje e shakë, po që shu. Okej, që kjo ke video e dim që u ka në shkurt, amo nuk ka pas mundësi ma mirë më bo që kjo video. Arsyja ka pas shumë muzikë në Prishtinë, s'kina mujt me gjëru mirë, mas ne shumica s'ka ndashtë mi postu videot, ato e respektojmë na, edhe për që ta u bo që ka që shkurt, amo shpresojmë apet e apet që ju ka pëlqy. Se kena dosh gjithë qysh mi postu. Po, kena pas qef me shpendo, kena pas qef me bu një challenge, edhe me juve, masi puna për qëllën e ka jem qef edhe me juve me bu këto video. Edhe nësë ju ka pëlqy që kjo video, e bëni një like, nësës ju ka pëlqy e bëni një të shak o zelene kajt, subscribe, edhe i dhe zinë. Për ma shumë video, nësë ju ka pëlqy që kjo video më folë, doni me po ma shumë që si video se keni qep afet me bo një që si challenge dhe shka, shkruni në komente, për ma shumë video shkruni në komente, që tash edhe pak kam në orë dhe shumë sanë të rjatë për njeve dhe. Për kalzojmë halo se shka, a më kom në orë dhe shka kena me janis me një projekt 3, shpesëm që kom ju pëlqyë edhe ajo, edhe besoj që kom u bo shumë mirë krejt, edhe se bashku krejt. Kina më konë shumë të fort bashk edhe këto sene këti ndojnë me juve. Edhe vazhdojnë fill me 2 shoutouta. Shoutout i parë shkom për Berat Ademi. Faleminderit shumë për komentin tënë. Edhe shoutout i dytë shkom për Edan Hadergjonaj. Faleminderit shumë edhe për komentin tënë. Mos më merë tjo në nërë edhe thamë këto. Edhe qëka që pa që kjo video. Shijeme së shpejti me video të reja. Mos harroni. We love you!